Partia Demokratike ka përkujtuar poetin disident Avzin Nejla, armikun e përbetuar të pushtetit komunist, në 35 vjetorin e ekzekutimit nga regjimi famkeq, në aktivitetin ndër të figurës së ndritur, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha vlerësoi Avzin Nejlën si njërin prej tribunëve më të fuqishëm të lirisë dhe të mendimit. Kreu i Partisë Demokratike përmes një analogjie me diktaturën, u ndalte procesi metamorfoza që rievokon shpirtëzimin e dykoshëm të kriminelve. Në atë kohë në këtë kohë pushteti, ndërsa tha se kryeministri Edi Rama duhet të kërkoj të falur për firmën e teatrit skulptor që vendosi për varjen e poetit. Në udhëtimin e një intelektuali midis konformizmit dhe qëndresës, ai zgjodhi qëndresën. Është një simbol i ndritur nga më të arrirët në historinë e lirisë, ju do shikoni se si ky regjim, se si Edi Rama, pasardhës direkt i tyre, i ati ti ka firmen në varjen e Avzin Nejlës, dhe i biri dhe sot nuk kërkon të falur. Lavdia Nela e shoqa e ka akoma të freskët dhimbjen për humbjen tragjike të bashkëshortit. E trishtuar ajo kërkon që kriminalët të dalin para drejtësisë. E kemi përjetuar një ngjarje shumë të rëndë të dhimbshme. Tan jetën me lotnësi, vujtje, gjerime, burgje, internime dhe vazhdon akoma e varën poetin në mes të kuksit. Vetëm e vetëm se ka kërku liri, demokraci, drejtësi. Kur nuk shkon kriminalet para drejtësisë, mu plaga ime a e randë. Përgjat aktivitetit përkujtimor, shkrimtari Besnik Mustafaj ngriti një problem të rëndësishëm atë të simboleve. Sipas tij, poeti duhet të jetë simbol për vendin dhe brezat e rinj për të kuptuar të djeshmen e për të çelur udhën e së nesërmes. Avzin Nejla i plotëson gjitha për qenë një simbol i madh për Shqipërinë, për shqiptarët dhe sidomos për rinin, sepse ne rrezikojmë sot ta shohim brezin e ri të mbuluar ose të distancuar me harres nga e shkuara e vet. 35 vjetori i vrasjes së poetit është një këmban alarmi për shoqërinë shqiptare, pasi lirit njerëzore që Avzin Nejla kërkonte ende mungojnë në Shqipëri.